Se ministri president dhe kryeministri ri rregulloan relatat, gjë që mes tyre ne kemi pa që ndodhin vazhdimisht. Mund ta çoj fal, mund ta çoj të njëjtin, mund ta çoj të njëjtin person sërish kryeministri. Po Shqipëria dhe ndodh më fevzi. Në parim them me ligjërisht. Po nëse nuk, nëse ka, pra nëse ka kondita, ka rënë një herë s'ka si e çon, nuk ka si e pranon, sepse është edhe nuk shkon as me figurën e presidentit, sepse ai duhet t'i jap dorë që presidenti, s'ka kuptim, s'ka personalitet më presidenti. Prandaj them që dispozitat kushtetuese nuk janë bardhëzi. Ky që propozimin ai firmos nuk bëhet kështu. Nuk bëhet. Ka drejtë ta interpretoj. Absolutisht ka drejtë ta interpretoj vet. Fevzi, unë mendoj. Fakti që është hera e parë, Fevzi, nuk do të thotë që s'ka të drejtë, ëh? Se kjo është hera e parë, po le të jetë më gjithmonë ka një herë të parë. Ja, se kemi gjithë raste i tregoj krasi. Ka pasur disa raste ashtu e kanë interpretuar ato. Mojsiu s'ka dashur të mbroj dhe një gjyqtar edhe unë kam shkrimin KLD. Dëgjoj, Fevzi, po të marr tjetrën unë ty.